Po, mund Më panoj 6 orë, pa të klero, mos 6 orë, as nuk më dhanë përgjegje, as kur gjohë, as qenë, tha je i lirë, nuk e di për shka, mojta 6 orë. Kurkush nuk erdhi ty me të thonë kur gjë ty. Kush absolut veç e erdhë më tha, je i lirë, tha, edhe më lirë unë. E kush kanë ata policë që të qunë ose që të pretën aty në stacion a? Në stacion ka shefi ndrimit e shka Xhavit Kiqina. Edhe u ka një tjetër një cakes, ku janë sebepa Tazil Krasniqi. Janë të afërm të ti, a? Po të afërm, njëni është dhonër, njëni është mik i Avdylit. Edhe majtën 6 orë pas një deklarat, më kanë hup biznisin tem, punën tem, unë me të shku me drejt për me votu. Me ta më hu drejtën, se na ishëm kallabllak me familjet tem, duke shku me votu. Sigurisht e pa humbjen që ka rënë aj, dhe tjetër se nuk e di çka kam ndaj tina, çka kam pas.